Opozita ka qëllimet e veta, ne kemë qëllimet tona dhe qëllimet tona përputhen në plotësi me interesat e qytetarëve të Kosovës, në plotësi me interesin e zhvillimit ekonomik të vendit ton, prandaj ne i bëjmë thirrje edhe opozitës se politika e bojkotit nuk na ndihmon, nuk e çon procesin drejt funksionalizimit të shtetit ton të posa formuar. Absolutisht buxheti i Republikës së Kosovës ditën e ajt do të votohet nga deputetët e kuvendit të Kosovës, kam besim të plot në arsyeshmërinë e deputetëve dhe ata do ta dëshmojnë këtë pjekuri politike. Dhe ne si Lidhje Demokratike e Kosovës edhe herë e bënëm të, dhe po e bëjmë të ditur për opinionin që nëse projekt buxheti ose leximi i dytë i ligjit për buxhetin Republikës Kosovës për vitin 2014 trajtohet, shqyrtohet me amendamentin 8 që ka të bëjë me futjen e 75% të aksioneve të shitjes së PTK-s, ne si Lidhje Demokratike e Kosovës nuk do të qëndrojmë në sallë. Jemi kundër kësaj, është amendament i cili nuk e ka vendin aty, është shumë e qartë që është një tentim i kontrabandimit të shitjes së PTK-s dhe ne si LDK kemi bërë ditur ka ditë të tëra që më herët se nuk do të marrim pjesë në tentimin e legjitimimit të diçkaje që është e paligjshme. Lëvizja vetëvendosje natyrisht që kundërshton këtë, se kemi bërë të qartë disa herë që do të ndërmarrim të gjitha masat për brenda kësaj mënyrë që kjo të prengohet, pra që të mos zbatoj dhe të enten në diskutimin për ligji për buxhetin, do të marim masa, si që thash, që ta pengojmë pra qoftë kuorumin apo votimin e këti amandamenti dhe ligjit të buxhetit me këtë amandament. Po bojkoti mund tjetë njëra vërtet. Pra që nëse bojkoti e ndryshon, e pamundëson kalimin e këti neni edhe këti amandamentimin në mësak, edhe pastaj edhe buxhetin, ne natyrisht do ta bojkotojmë. Pika e cila është futja amandament në projekt buxhetin në lexim dytën, është pikë e cila ka mbet nga seancat e kaluame ku dihet mjaft mirë se është diskutu në lidhje me raportin e Komisionit për Zhvillim Ekonomik për privatizimin e 75% të aksioneve të PTK-s, mirë po në amandamente të cilat janë në buxhet, ato votohen veç e veç, dhe opozita ka drejtën ekskluzive të mos e votoj. Do të mbetet në ditën e ajtë të shini që koalicioni si do të votoj qështjen e 75% të aksioneve të PTK-së.